Biografia e Vaskirit. Vaskiri lindi në Kirt të Dugagjinit, që në moshë të re u brymos me ideale patriotike dhe me edukatën familjare. Ngjarjet e vitit 1911 dhe 1915 lanë mbresa dhe ngjallën dashuri tek Vaskiri për vendin e tij. Në vitin 1916 shkon për studime në Itali, ku pas 3 vitesh zgradohet në Togër, kthehet në Shqipëri dhe ngarkohet me detyrën pranë komandës së vendit. Në vendimet e Kongresit të Lushnjës në vitin 1920, Vaskirit i caktohet detyra sigurimit të sallës. Në këtë rast, ai ofrohet më tepër me Luigi Gurakuçin dhe Hilmosin. Ngjarjet e mëvonshme pasojnë revolucionin në Qershorit me në krye Fanolin, të cilit i bashkangjitet Vaskiri. Prej majit deri në Qershor të vitit 1924, ai prin forcat vullnetare në zonat Shkrel, Kastrat, Hot, Plan, Prekal e të tjerë. Vaskiri do të nikoj dhe do të kontribuoj në ngjarjet e dy qershorit në vitin 1924 për vendosin e qeverisë së Nolit, por pas dështimit të revolucionit, qëndrimi ti në Shqipëri u bëj pa mundur. Patriotet me të dëgjuar u vunë në goditën zagodhjane, si patrioti Luigi Gurakuçi, që u vra me 29 mars të vitit 1925 në Bari, Bajram Curri vritet po atë ditë në shpellën e Dragobis, ku të njëjtin fat pati lëgjon nga Zulli, ndërsa Lazër Shontoja Lorocaka u dënuan me vdekjen e mungesë. Emigrimi i Vaskirit doqi itinerarin Jugoslavi-Austri. Në vitin 1926 organizon kërngritjen e Dugagjinit me 150 djem, por nuk pati rezultat. Kthehet në Jugoslavi dhe me 20 nëntor të vitit 1926 me 250 vetë merr pjesë dhe organizon kërngritjen të drejtuar nga dy grupe, njëri grupi drejtuar nga Vaskiri, Lorocaka Nokxheloshi dhe grupi tjetër prej Ekol Bib Mirakës, që synon dhe bashkimin me atët e Spiro Kosovës. Qeta kalon gurin e Kuq dhe te kura mesit zhvillohet një përleshje me forcat e gjendarmarisë. Pas dështimit të kësaj kryengritje, Zogu dënon me vdekje 13 malësor dhe me burgim të brieshëm edhe 15 të tjerë. Edhe pas amnistisë së Zogut, Vasi nuk ra në kurthin e ti. Gjatë pushtimit fashist, vazhdoi të jetë i pathyeshëm duke dënuar atë pushtim dhe duke rishfaqur ndjenjat e tij për atë dheun dhe trojet e të parëve.